Po Aida, sapo ka përfunduar edhe mbledhja e Kryeministrit Edi Rama me drejtuesit e qarqeve në Selinë, Rozë, në fakt një mbledhje që nisi mëngjesin e ditës së sotme, ka pasur disa porosi nga Kryeministri Edi Rama për të gjithë drejtuesit e qarqeve që kanë qenë të pranishëm në mbledhje, u ka ritheksuar synimin për të fituar 74 mandate nga zgjedhjet parlamentare dhe për këtë arsye ka kërkuar angazhimin e pakusht deri në fitimin e këtyre mandateve sa i përket Partisë Socialiste. Ndërkohë, një tjetër vendim që është marrë në mbledhjen e ditës së sotme Aida është edhe riformatimi në fakt që do u bë disa prej strukturave të Partisë Socialiste, një prej tyre siç është edhe Fresh, që nga dita e nesërme do të nisë edhe procesi i riformatimit i kësaj strukture. Ndërkohë, sa i përket asamblesë, nuk do të zhvillohet në datën 11, në fakt Aida ka pasur disa data të diskutuara, ishte fillimisht data 4 shtator, më pas data 11, por me vendim të Kryeministrit Edi Rama është shtyr deri në një afat të pacaktuar, kjo edhe për shkak të mosgjetjes së një alternative të përshtatshme në mënyrë që të ruhen të gjitha masat anti-Covid. I gjithë fokusi do të jetë tek fushata zgjedhore dhe tek karta në fakt më e fortë që Partia Socialiste quan siç është procesi i rindërtimit, pasi edhe këtyre drejtuesve të qarqeve ku më së shumti qytetet që kanë pasur më shumë probleme nga tërmeti ka kërkuar një vëmendje të shtuar, ndërkohë ka kërkuar angazhim në fakt edhe në terren, qoftë edhe për të prezantuar sa më shumë kandidatura për deputetë, duke u ritheksuar edhe nevojën për të qenë të vëmendshëm në këtë proces. Këto kanë qenë disa nga porositë që Kryeministri Edi Rama ka dhënë me drejtuesit e qarqeve, ndërkohë pritet që të ketë edhe një fjalë në fakt Aida nga kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe vetëm disa minuta më pas do të mund ta ndjekim këtë fjalë. Për të zbardhur ndoshta edhe disa detaje më shumë nga kjo mbledhje me dyert të mbyllura. Po Aida. Që ta kuptoj teknikisht do duhet bëhesh gati, po Delta u lan balla, po do të qëndrojmë bashkë dhe do ta presim. Pra, qëndrojmë edhe pak se ka mjaft çështje. Në fakt do duhet që do na duhen disa minuta. Po. Nuk e di Aida nëse keni edhe ndonjë pyetje tjetër. Po, qëndrojmë edhe pak edhe shohim lëvizjet. Disa minuta kohë për t'u përgatitur në mënyrë që të ndjekim. Po. Po, ndërkohë, ju përmendët çështjen e Freshit, që është shumë e rëndësishme. Ka, përveç Freshit që siç duket ne nuk e kemi parë që shkëlqejt paktën gjatë kësaj periudhe. Shpërmendur në mbledhje ndonjë qark i cili konsiderohet problematik dhe tjetra. Ku do të jetë fokusuar puna e socialistëve? Ne deri tani kemi zbardhur si një kartë fort rindërtimin, puna që po bëhet pas tërmetit për të strehuar e për të ngritur shkolla, por të tjera direktiva janë dhënë gjatë ditës së sotme? Në fakt, Aida, është e vërtetë edhe konstatimi që that ju sa i përket punës së Freshit, por ndonse Kryeministri Edi Rama nga çfarë kemi mundur të zbardhim nuk ka përmendur qarqe specifike, ai ka kërkuar më së shumti angazhimin e të rinjve në gjithë të proces për të fituar edhe 74 mandatet, ashtu siç ka synuar në fakt dhe që duke se është një qëllim i Partisë Socialiste. Sa i përket qarqeve, në fakt Aida ka pasur disa prej qarqeve që kanë qenë problematike, pasi duhet theksuar se ky takim me drejtuesit e qarqeve vjen pas disa ndryshimeve që Kryeministri Edi Rama ka bërë, siç është në qarkun e Lezhës, që është së fundmi ka nxjerr problematika për sa kohë ishte në krye të këtij qarku ministri i Brendshëm Sander Leshaj. Kujtojmë konfliktet e vazhdueshme dhe pakënaqësitë që kanë pasur strukturat e Partisë Socialiste, por edhe strukturat pushteti vendor në këtë qark. Ndërkohë, për këtë arsye në fakt dhe Kryeministri Edi Rama duket se ka pasur një moment reflektimi dhe për të kënaqur në fakt edhe të gjithë strukturat në këtë qark ka vendosur që të rikthej deputetën e Partisë Socialiste Lindita Nikolla. Një tjetër qark që mund ta quajmë problematik dhe me sfida më të mëdha është dhe qarku i Shkodrës, pasi për rreth një vit ka qenë pa drejtues të kësaj partie pasi kjesë së Valdrim Pietri që u prek nga dekriminalizimi, tashmë është vendosur deputeti i Partisë Socialiste Ilir Beqja.
Beqja. Ndërkohë në Durrës është përkohësisht Kryeministri Edi Rama që e ka marrë në dorë këtë qark që pas ikjes së ish-kryebashkiakut Van Gjushdako. Ktu do të jetë edhe fokusi në fakt Aida pikërisht në këto qarqe për të shuar në fakt të gjitha pakënaqësitë që ka qoftë edhe brenda Partisë Socialiste, por edhe për të fituar votat e nevojshme, sidomos në Shkodër, pasi duhet theksuar që ka qenë një bastion i djathtë dhe është një kryebashkiake e djathtë që ende është në drejtim të kësaj bashkie. Po Aida. Kuptoj, ndërkohë edhe diçka të fundit, si është klima brenda Partisë Socialiste me këto lëvizje, me ndryshimet e qarqeve, me persona të cilët nuk do jenë më aq aktiv sa kanë qenë ose kanë pas pritshmëri. Ke ndonjë informacion apo si familje e madhe që është arrin ti sheshoj herë pas here tilla pakënaqësim? Në fakt, as në këtë parti nuk kanë munguar asnjëherë pakënaqësit dhe mosmarrveshjet mes njëri tjetrit dhe figurave të rëndësishme të kësaj partie socialiste, por me sa duket ai tensioni më i shtuar është në radhët e ministrave, duke qenë se flitet shumë për ndryshime në qeveri dhe duket se asambleja do të jetë një moment vendimtar për disa prej tyre. Në fakt, kjo lidhet edhe me paralajmërimin që Kryeministri Edi Rama u dha në mbledhjen e grupit parlamentar në Elbasan, se nëse nuk do t'japin gjithë shka që ata kanë edhe munden për të siguruar dhe një mandat të tretë qeverisës për Partinë Socialiste, nuk do të jenë në formacionin për zgjedhjet e ardhshme dhe me sa duket Partia Socialiste po e merr seriozisht duke krijuar këtë lloj filtri. Ndërkohë sa i përket çështjeve dhe qarqeve të tjera problematike, në fakt kreu i grupit të Partisë Socialiste u pyet edhe për çështjen e Lezhës, nëse kishte vërtet pakënaqësi nga ministri i Brendshëm sa ndërveshaj, duke qenë se u mor vendimi për të larguar nga ky pozicion. E mohoi zoti Balla diçka të tillë duke vlerësuar punën që zoti Leshaj ka bërë deri më tani. Nuk dha një koment për deklaratën e ministres Besa Shahini se nuk do të jetë brenda Partisë Socialiste pas përfundimit të mandatit. Ndërkohë Aida, sipas burimeve në fakt dhe nga ajo çfarë konfirmoi zoti Balla, kryeministri Edi Rama u ka kërkuar edhe një raport të drejtorëve të qarqeve të Partisë Socialiste mbi të gjithë ecurinë e punës dhe mbi gjithçka është bërë deri më tani dhe planet që ata do të kenë për fushatën zgjedhore dhe këtë plan të detajuar do duhet t'ia dorëzojnë kryeministrit të vendit. Po Aida. Dhe besoj se është e qartë, do zbardhen hap pas hapi të gjitha vendimarrjet dhe do dalin në pa dhe qarqe të cilat janë ndoshta problematike, është e pyetje që ne ngrejmë her pas here duke parë se kush është edhe në krye të këtyre qarqeve.